Diplomat e shkollave profesionale të cilat tashmë njihen në vendet e bashkimit europian I kanë hapur rrugë punësimit të të rinjve në vendet të ndryshme. Në shkollën teknike industriale Arben Broci në Shkodër, nxënësit kanë mundësi marrjen e dijeve përmes njohurive dhe teknologjisë së fundit e njëjtë me vendet e bashkimit europian. Kjo është bukuria e shkollave profesionale pasi korniza europiane e kualifikimit është e njësuar me kornizën shqiptare të kualifikimit. Pra, njohuri që ne japim dhe aftësi që fiton nxënësin në shkolla tona është njëjtë me aftësi që do fitonte në qoftë do ndjek këto studimet në Europë ose deri në Amerikën, Kanada, kemi që është njoftë një vlefshmëria e kësaj diplome. Përmes zhurmimit që shkolla jon kryen, thot drejtori Zamir Laçaj, 46% e nxënësve pasi mbarojnë studimet largohen jashtë vendit për të punësuar atje në kompani dhe biznese të ndryshme. Deri te 46% e nxënësve pasi mbarojnë kërkojnë që të largohen jashtë vendit. Kemi një trend diku tek 30% që o hapin biznes tyne ose punësohen, por në këto pjesa që me nuk është se nuk është e punësuar, por ato punojnë në mënyrë të pa regjistruar, pra janë pak në sistemin që nuk regjistrojnë të tim taksa. Kjo shkollë dikur ka patur shumë specialitete, por sot funksionojnë drejtime si mekanik, shërbime mjetësh, transporti dhe elektroteknik.